Një kaos i madh ka mbizotruar sot në trafikun e Prishtinës për shkak të bllokimit të rrugës Luan Haradinaj, ku po punohet në vendosjen e gypave të ngrohjes. Qytetarët shprehin nervozizëm për situatën e krijuar në trafik, ndërsa zyrtarët komunal thonë se nuk kanë pasur tjetër alternativë. Kjo rrugë do të jetë mbyllur për automjete deri në fund të këtij muaji. Blokadë në të gjitha rrugët e qendrës së kryeqytetit. Borita automjeteve shfaqi nervozizmin e ngasësve për shkak të kaosit, që shkaktoi mbyllja rrugës Luan Haradinaj, ku komuna dhe Termokosi kanë filluar punimet në ndërrimin e gypave të ngrojes qendrore. Ngasësit automjeteve dhe këmpësorët thonë se këto punime nuk është dashur të nisin në këtë periudhë, ku trafiku rritet për shkak të ardhjes së bashkëdetareve nga diaspora. Kjo është të mërshme çfarë kush e ka planifikuar në këtë moment me ndodhë këtë qendër të qytetit? Kanë mund me ndodhë edhe në fillimin e vitit, edhe në fundin e vitit, po jo bashkë në pikun e sezonit. Valoj bot, që është me shenë edhe je? Problemi sa dush, bëhet dhe me duru, qa me bo? Po, problem është të rëtheshë në qytet, e ma... Kjetër nuk di, vetëm unë është tash i në qytetë nuk e di qa pëndodhë, edhe. Moment të lesh, për të më shku në klasë, s'për ka më shku. S'pe di stacion e pua këto. Tani e morën pushimin e prej edhe në Ameri, po është... Ndështë da ju... Besoni që është problem, pasi po, që... Po, me se juri që është problem. Gjda mbyllje një rrugës shkarton probleme. Në ngrotorën e qytetit, Termokos thonë se intervenimi në këto ku ka qeni domosdoshëm, në mënyrë që sistemi ngrohjes të jeti gatshëm për dimër. Ndërka shprejin këtë qardje për të lovinë shkaktuar në trafik. Normalisht, kjo sezon është sezona dhe të cilën e na kemi konsideru që ose zonë që duhet mi fillu punimi për arsye se tesh kemi fillu edhe në vonesë dhe më thonë fillimi punimeve, po në sezonat tjera nuk ka mundësi të kryon këtë punë, se ne di mirë që sezonat dimi dhe më thonë të më kohë se funksionon duke i ngror dhe thot duke me energji termike qytetarë dhe më thonë konsumatorët e vetë, e kuptojmë shqetësimin e qytetarëve, kuptojmë se me vërtetë ose zonë jashtëzakonisht e ndihshme, sepse kthehen edhe një pjesë e mergimtarëve tonë, domethënë vinë edhe frekuentimi i automjeteve dhe qytetarëve në përgjithësi është jashtëzakonisht i madh atë pjesë, por kemi qenë shtyrë thjesht që ose të punojmë ose në farë forme kemi pasur presion domethënë që të fillojmë punimin për arsye se donatori i cili ka financuar ka normalisht ka kërkuar prej neve dhe ka pritur rezultate konkrete se çka do të veprojmë dhe si do të veprojmë. Në komunën e Prishtinës ndërkash thonë se për të evituar të lovinë në trafik janë propozuar edhe rrugët alternative. Fillimisht do të mbyllet rruga në mes të BÇK-s dhe shkollës amerikane dhe më pastaj do të mbyllet edhe rruga prej nyjes përfundimit të rrugës Garibaldi deri te gjykata kushtetuese dhe kjo do të zgjatë deri me 27 korrik. Me që rast e gjithë kjo rrugë do të jetë mbyllur për komunikacion. Transporti publik i cili është shfrytzuar për gjatë kësaj rrugë do të ridrejtohet në për gjatë rrugës Tirana dhe pjesa tjetër e qarkullimit do të mbetet e njëjtë. Ngasësit automjeteve porositen që të shmangë ndaljeve të panevojshme me automjete, në mënyrë të mos ngarkohet trafiku në këtë ku, ku një nga rrugët kryesore do të jetë mbyllur deri në fund të këtij muaji.